Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefrandrejm, salavatet dhe selamet për nga meri sallahu aleykum. Aje që duat të ndaj me ju sët, është një gjë që lezoja sët dhe që është një myshde për çdo prind të cilin Allahu i madhreshëm e ka gëzu me evlat dhe e ka mërzit pastaj duke i marë ato evlat të vegjër. Kjo është nga një anë që fiton ki prind, dhe dyta, që fiton prindi i cili e ka kryi detyrën dhe obligimin ka shifmis vetë duke e therë akikën për te. Shekh Albani, rahimullahu ta'ala, thëtë shtu, fëmijët do të ndërmjetësojnë për prindrit e tyre. Ajo që dhjet nga shumë hadithe është se fëmijët e vegjel ditën e kiametit do të qëndrojnë të kdera e gjenetit duke qarë dhe do kërkojnë prindrit e tyre. Allahu i lartë madhruar, do dërgoj atyre Gjibrilin a.s. që t'i pyes për shkakun e qarjes, ndërsa Allahu i lartë madhërishëm është i gjithdishëm për ta. Gjibrili a.s. do të shkoj tek ata dhe do i pyes, ndërsa ta fëmijët do thonë, nuk do hym në gjenet vetë se me prindërit tonë. Atyre u vjen leja nga Zoti i botave që ata dhe prindërit e tyre të hynë në gjenet bashkë. Ky është një prej llojeve të ndërmjetësimit të shefatit në ditën e kiametit. Ai është shpejtimi i hyrjes në xhenet që e meritojnë prindërit që kanë bërë akika, do thotë kanë therr kurban për fëmijët e tyre. Allahu e din më së miri. Pra shef në ky qendrim, ky konstatim i Sheikh Albanit rahimullahu taala vjen për me treguar myshde për prindërit që Allahu i ka sprovu dhe u kanë vdekë fëmijët e vegjël e ata janë mërzit pa kufi. Se këta fëmi do i presin të dera e gjenetit dhe do i thejnë Zotit na nuk him gjenet pa ardhe dhe printe ton. Andaj nëse kam pas ata mu denu për gjunat e veta, Allah i madhrishem ka me i shpëtu nga ato denime dhe ka me përshpejtu hyrin e tyre në gjenet bashk me fëmi të vetë. E cili fëmi ka me intervenu për babën e vetë, a i fëmi për të cilin baba ka therë akikën, kurbanin për te ku ka lindë. Një mesele që na hoxhallart e kemi sharu vazhdimisht, se nëse Allahu i madhreshëm e ka gëzu një prind me një djal, duhet t'i therë dy desh apo dy dele kurban dhe t'i hanë me familjen e vetë apo t'i ndanë me miqe dashamir apo me fukara, e nëse Allahu e ka gëzu me një vajzë t'a therë një kurban për te, t'a hanë bashkë me familje apo me miqe dashamir apo me t'a shpëndanë të fukarat. Andaj, kryrje e kësaj detyre e këti obligimit ka shi fëmis e ban atë fëmi që i tjetë i kujdeshëm dhe i vëmendshëm dhe të ndërmjetëson për babën e vetë dhe të kërkon për Allahu që sa ma shpejt të hinë bashkë në gjenet e jo fëmija të hinë gjenet e babat metet duke u vonu nga gjeneti, duke u ndëshku me vones për gjenetit, duke u ndëshku Zoti mos e boft me ndonjë dënim në gjehenem për ndonjë gjuna që ka bo. Andaj merë në këtë porosi dhe mos u mërzit një kur Allahu a mërë fëmijët, sepse ata ju presin të dera e gjenetit dhe kryjnë një obligimin dhe fëmijëve tu, e sidomos therni akikat për fëmijët e juj e mos e leni pasdore këtë detyrë dhe këtë obligim. Për një porosi jashtëzakonisht e bukur dhe kançme nga Sheikh Albani rahimahullah, doja ta ndaj me ju që të shohim se ku jemi na me këto obligime tona ndaj fëmijëve tonë. Zotë i shpëlbyer, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.